Veturën cilën e vëzit është së paku 2 herë më e vjetër se aj. Por është një arsye shumë e fort pse e bën këtë. Për rëndësiu ne kam vetuar Mercedes-Benz, modeli është V201. Është vetur stabile. Këtë veturën e kam prej vitit në familje, do më thonë prej vitit 2002-2003, që të dikon është blej, është përdur deri në vitin 2007. Për në vitin 2007 kena pas një rast që më kam mejt vetura kujtem prej baboj që kanë drujit, fatkeqësisht. Edhe mos është përdur deri në vitin 2009 dikon, tani është vendus në garaj, deri në vitin 2020, do më thonë gati 10 vjet, së është përdur. Baba i ti e ndjerë, e kishte doshur këtë Mercedes shumë, ndërsa djali i ti sot e ka reguluar edhe më mirë se sa që ishte. Po, normal, se në të vetë me posë këtë vetur nuk o ka gjalet, a vëdin, o ka gja një model i mirë. Edhe tani, dikur më më lindi dëshira, thashtë të me morë me restauru, e kam gjetë një mirë, shte ka gjatë mirë, vëzë zbaraktori që e kam bo punën shumë të mirë, edhe e këna njës me restauru prej zera, që thujnë, i këna hej këtë gjatë do pjesë, ja kena njës prej fillimit, unë gjyrus komplet, interjeri mrena, eksterjeri, drita, tani janë morë fejlën të janë gjitë. A mu, këtë gjau kohë një punë e mundeshme, se e kena menu që ku me koha dhe e lejtë, po ka posë këtë gjau problem. Me pasin baba gjallë, thëtë, qa kishë mujtë me thonë aj? Valoj, nuk e dhivesh, ashtë ta ishë një mirë edhe aj, se unë e këmë bo këto, nuk këmë posën edhe shqipë shamë me bo një altaj mërë, se këmë posës mene. A mu shkoku që u po i prindit kjere, edhe ku morë, ku më restauru. Besej që ka dollë mirë, ata shumë ka linë dëshira dhe me posë gjdo herë një kera dhe matë vjetër. A mu këto veçenaresh me mojtë dikën këgja mirë. Kur të del me antarë tjerë familjes me këtë veturë, a është një emocion e veçanë? Normal. Dhe mësë për vlaznit, motrat, po ashtu edhe për nanën. Normal që këtë familjar dhe dine kina emocion këtë vetur se u përdur që shmëti. Këna përdur përshamu me prindin, po tash edhe one e përduri goti thuje gjithë dit. Edhe ka më fejrë ta ka gjatë mira për me shqit, po nuk më shka mene kjo. Asë nuk bëhet fjollë. A ka me jetu gjatë kjo vetur në familjen e ju? Po, për sot jem edhe nalë, kjo ku me konë qështën që të gjendë dhe vitë me shtadha matë mirë. Qusha kjo bëhë për pjesë? Ka qenë e mirë? Për pjesë njerë ku menu që është lejt, a vëdin. E ku morë, e ku më qu, për përpjes nga ka dollë shumë problem, se ka bo dikën 3-4 mujtë dhe i kena kompletu krejtë senet. Edhe kërë heke një pjesë, u dëmë të ishin dhe tjera, treja s'kena mujtë mi gjejtë, dhe pjesë i kena gjejtë treja, po tjera t'gëgjat për dërta, amo të mira kështu. Ju të shfridzumë në shumë. Të jesh një 21 vjeqartë dhe të vëzitësh një vetur të tili jo të re, sigurisht që do të vërshuash nga komentet të ndryshme. Po, 21 vjeqartë ka plët pytje që më bojnë, adin ka të lindi ke idej, se nuk ka let me bojnë, po e kom pas familjen për kratë gjithë mund, dhe më ka ndimu me bojnë. Vëzitje që shështë? Vëzitje shumë stabil, edhe punën motorike e ka shumë të mirë, është i qejtë në vëzitje, edhe fuqinë e koko gjatë mirë. Motori ka 2.0 IT ishtë, ta është bo 2.5. E ka një fuqinë matë modhë, ta është karëseria pak me lejtë. Po mirë, punëve që në reshtë të mirë. Ma shumë nuk kam men me prej kur gjo, po din, pësaj për këtë motorit. Karëseria është mirë, nuk kom deshtë me i kas fabrikës. Dësane pak dhe modele ma treja, kom që i dëlojsin, dhe kësisa kjo ato dhe shtash, po i ko dëlojsin 93-shit. A mu mirë është. Bravo.